Gjykata e Durrësit ka dhënë masën e sigurisë për Arben Ferizin dhe Gerd Vargut, arrestuar 2 ditë më parë pasi në një kontejner u gjetën rreth 45.5 kg kokainë. Gazetari Mark Brunga do të na raportojë nga Durrësi. Mark, të përshëndes, fillimisht cilat ishin pretendimet e palëve? Ditën e sotme rreth orës 10 të pamjeshtrës, pranë gjykatës së Durrësit janë paraqitur dy të akuzuarit për trafik lëndësh narkotikë nga Brazili, Gerd Vargu dhe Albert Ferizaj. Albert Ferizaj, të cilët i cili ishte dhe administratori i firmës të akuzuar për këtë trafikim lëndësh narkotike, Apetit Grup me qendrë në Vushtri. Para trupit e gjykuës, ata kanë vijuar të qëndrojnë dhe të majnë ke qëndrim mohues, duke deklaruar se nuk kanë lidhje me ngarkesën e kapur në mes të sasisë puleve të sjella nga Brazili. Pronari i Apetit Grup, bile administratori, ka deklaruar se porositë në Brazilin bëhen në përmjet, bëhen në ndajnë. Dhe se ata nuk majnë përgjësi se shkut firma në kontenjerin me cilë u dërgon balit atyre. Po ashtu, Gerd Vargu ka kundrështuar se ka patë dëni, a i ka të thënë që bën vetëm praktikat zhdoganuese dhe nuk ka asnjë lloj lidhje me sasinë se çfarë lloj malli transportojnë firmat nëpërmjet të portit të Durrësit dhe kontenjerëve që vijnë nga linjet e jashtme. Me sigurisht kemi deklaruar, gjykata ka lënë me burg pa fat Arben Ferizin, ndërsa i ka lënë kohë prokurorisë të kërcoj me dokumenta akuzat nga Gerd Vargut, i cili si dihet është edhe antar i zgjedhur në Këshillin Bashkiak të Tiranës, dhe i ka lënë afatin 18 ditë. Pas 18 ditësh, nëse prokuroria nuk do të ketë material plotësues për akuzat që ka paraqitur, Vargu mund të mbetet i lirë. Si dihet, para ditën e premte në darkë, në portin e Durrësit konstatuan 45.5 kg kokainë të ardhura me mishka Brazili për llogari të firmës Apetit Grup me qendër në Vushtri dhe me filiale në Maqedoninë e Veriut. Mark, në fakt në portin e Durrësit janë zbuluar shpesh sa si kokainë janë në njëta strategji apo bëhet kjo për të fshehur produkte të ndryshme? Dyshimet janë në opinion se zbulohen pak sasi dhe linja trafikut mund tjetë ma e fuqizuar realisht, por që kalojnë pa u konstatuar nga policia dhe pra nga njëherë kapën 25 kg, por sasia që kalojnë jashtë kontroli shtetëror është ma e madhe. Dhe nga njëherë në opinion të qilësorën ma shumë dhe sësi viktimat të momentit se sa trafikantët të rëndësishëm. Gjithë një, janë kapur sasi droge, peshqit e më dhejnë si steksohet, ndërtojnë akoma në oqean të pa fshesuar. Dhe droga vazhdojnë her pasere. Nga një herë manë si të impulsi, variantet janë nga më të ndryshme nga sa është konstatuar herë në banane, herë në pulla, në shka rritë deri në makinët nga rkeset me qëmyrë. Klitëse nga janë dhe lëmë të tjera të cilët përzien, por që deri tashme nuk janë konstatuar për shka në vështërsime që ka dhe skaneri për t'i kufizuar. Klitët që bashkëpunojnë në shërbimet polisore me agentët nërkomtarë dhe agjensitë antidrogë nërkomtare, por realisht të bashkëpunim nuk është ajqë konkret duke unisur nga sasia drogës dhe parave që kanë dhënë oligarkët e traficeve të në vendin tonë. Qartë. Mark, të falenderoj për detajet e për cila drejtë për së drejti në studio. Punë të mbarë në vijim. Ju falenderoj dhe unë.